A do të përfundoj reziku i drejtimit të mjetit në gjendet të deur ose në ndikimin e drogës në shtetet e bashkurat Amerikës? Një agjenci federale që meret me sigurin rrugore ka njoftuar njëse në një procesi të mbledhjes e të dhënave që duhet të qoj në detyrimin e të ardhmen për prodhuesit automjetëve, për të përfshirë teknologjinë e re në automjete, të dizajnuara për të parandaluar drejtimin e gjendjeve të dhëur ose në ndikimin e drogave psikotrope dhe narkotike. Administrata Kombëtare e Sigurisë së Trafikut në Autostrada u ka kërkuar zyrtarisht amerikanëve që të paraqesin projekte dhe aplikacione të afta për të kapur të dhëurit në kohë. Apeli u drejtohet të gjithë prodhuesve, por indikacionet ose këshillat janë gjithashtu të mirë pritura. Gjdo vit në shtetet e bashkuara ndodhin 10.000 aksidente rrugore të shkaktuara shpesh nga shofer me nivel të alkoholit në gjak më të lartë se a i lejuar, ose përshkak se janë në ndikimin e drogave psikotrope. Në vitin 2021 pati 13.384 vdeke përshkak të aksidenteve të lidhura me alkoholin. Ndër teknologjit të shmën në qarkullim dhe që mund të gjenë aplikim në sektorin e automobileve, janë sensorët e gjeneratës së fundit të aftë për të registruar pranin e alkoholit, në dhomzën e pasajgjerve dhe përdorimi i mikromonitorve që analizojnë lëvizin e shoferit. Në rast, pozitiviteti motori nuk do të mund të ndizet. Në disa vendime gjyqësore në të cilat e akuzuar jo konstatua duke drejtuar mjetin në ndikimin e alkoholit ose drogës, u vendosë detyrimi për të vendosur monitorës e matë sigurie në automjet që mund të registrojnë nivelin e alkoholit duke analizuar thjesht frumarjen, Qëllimi është të arrihet në një sistem që do të aplikohet në nivel kombëtar, Në vitet 1970, Kongresi detyroi prodhuesit automjeteve të krijonin një sistem që kërkonte nga shoferët të lidhnin rripat e sigurisë. Nëse jo, motori nuk do të ndizej më pas mas autorhoq. Ky precedent është i rëndësishëm sepse edhe pse aksidentet rrugore janë një emergjencë kombëtare, Jo të gjithë janë dakord, nëse sistemi është 99.9% i besueshëm, mund të ketë 1 milion false pozitive dhe me distyre pozitive false mund të jetë dikush që përpiqet të çojë veten në spital për një urgjencë. Do të nevojitet teknologji 100% e besueshme. Kjo është ajo që studiuosit duan të arrijnë me projektuesit. Më pas nëse procesi vazhdon siç pritet, prodhuesit e makinave do të kenë 3 vjet kohë për të pajisur automjetet e reja me sensor dhe detektor.